Panajiri përbashkët e artizanit shqiptar Romalazes i mbajtur ditën e shtunë në pedonalin Colli Dromeno, i cili vinte nën sloganin Menaxhimi integruar i ekosistemit të ligjenit të Shkodrës, është një nga aktivitetet e shumta të fushatës së ndërgjegjësimit publik që financohet nga projekti Bankës Botërore për liçenin e Shkodrës. Qëllimi i këtij aktivitete ishte promovimi përbashkët e artizanit dhe thithja turizmit, jo vetëm përmes bukurisë natyrore të shikimisë së pastë kulturore, por edhe përmes prodhimeve të larmishme artizanale. Kjo vjen në kuadër të një fushate sensibilizimi. Pjesë e kësaj janë edhe promovimi i vlerat, pjesë e kësaj shoqate, vlerat natyrore dhe ato të trashëgimisë kulturore të liçenit të Shkodrës. Dhe kemi të ftuar këtu nga shoqata e artizanëve të malit të zi në pjesën e majt dhe në krahun e djathtë është janë artizanë të Shkodrës. Dhe këtu ku ndodhemi ne është një ekspozitë fotografie me pjesëmarrë me fotograf nga mali i zi dhe nga Shkodra dhe nga Shqipëria. Në kuadër të fushatës së ndërgjegjësimit publik do të organizohen edhe aktivitete të tjera në Shqipëri dhe në Mal të Zi, si dita e liçenit, dita e pastrimit të liçenit, turi me biçikletë në të gjithë bregun e liçenit, e ku vlen të përmendet rehabilitimi i projit të Sukës dhe fillimi së shpejtë i rehabilitimit të projit Radovanëve në Shirok, si dhe rehabilitimi fasadave në qendrën historike Kardinal Koliqi, Gjuhadol.